Kjo ka qenë jo desjat e gjatë, e pa nevojshme, më të vërtet e pa nevojshme. Është dashtë qështja trollit përcaktuat për njëherë, kjo ka zgjatë shumë, kërkesat shumë ta, jo ga dishmi të bëllshme për të ndarë një parcel për ndërtimin e një gjamije në Prishtinë, një gjamije që vi theme një gjamije e madhe. Me gjithatë në fund të arrit që ajo të caktohet, vendi nuk është vend i bëllshëm, nuk ka hapsirë të madhe aty, por me gjithatë është një vend ku mund të ndërtohet gjamije e madhe. Sigurisht që ka pas edhe vende tjera ku ndoshta ka pas mundësi të ndërtohet gjamija. Ne nuk kemi dashur asnjëherë që ta bëjmë problem brenda shoqërisë sonë ndërtimin e gjamisë. Kemi ndjekë vijën e urtësisë, vijën që na mëson Kur'ani, na mëson Muhamedi alayhis salam, pra dialogun, kërkesën. Dhe në fund më kujtohet si sot kur atëherë ka qenë kryetari i komunës Isa Mustafa, kur e ka nda parcelën për ndërtimin e gjamisë së madhe. Pastaj aty është zhvillu një konkurs, ka kalu një kohë jashtëzakonisht e gjatë, kemi pas pengesa natyrave të ndryshme, jashtëzakonisht të mdhaja. Që ja kështë alan historisë, kemi pas shumë probleme për fillimin e punëve të ndërtimin e gjamisë. Ka fillu ndërtimi i gjamisë, janë afërsisht tre kate tash në tokë, do të fillon kati i katërt, dhe më pastaj do të fillon gjamia të ngritet në altë. Punët janë duke shkuar jo shpejt, jo ashtu si unë kam dashur, punët janë duke shku nga dalë, gjë që nuk është në regullë, por besoj që do të përshpejtohen shpejt dhe do të ecin punët edhe më mirë. Aty do të jetë një gjami, jo thjesht vetëm një gjami, aty do të jetë gjamia që do të marrë afër 20,000 vetë që do të falen brenda, duke pasur parasysh se ne vetëm Prishtinë gjatë ditës gjumas kemi mbi 50,000 gjematli që falen jashtë, që nuk kanë mundësi të futën brenda në gjami, sepse nuk ka hapsirë të bollshme. Aty pastaj do të ketë një sallë diku 1,000 ulse, pastaj do të ketë edhe kthina, vende të ndryshme tjera, biblioteka, kompjutera, ku ta duan ashtu. Kur planifikon përfundimi? Po, të kishte shku puna marrë dhe mirë, edhe një vjet kishte me përfundu. Mirë, po nuk besoj, brenda 2 vjetë që do të përfundoj. Veç gjami e madhe. Me madhe në Balkan do tjetë, po me gjitha te dhe e do tjetë. Me madhe se kjo në Tiranë që... Po me madhe shumë. Nuk mund ajo në Tiranë me qenë me madhe se në Kosovë.